Edo, si... Ska një që një vrosi destangjini atë kve? Isho mu t'jore? Vo t'i se ko vo t'i ama, hua shka ora ko gulashtu, jelke. Ka qëshin e i daj? Sekse. Sekse, një, Allah uzu në mërversu. Sa gulashtu, ma mërë gulashtu. Huj, sekse një që gverdisha t'i varale në ndo, guru në udhva. Automatiki gura ko gamashtu. Automatiki, o. Ja t'ak isha pi gjolla. Ja t'ak isha galini, za gverdi ko që guru. Automatiki, o. Da rritë. Ma, hako... Mali len buju dje, s'kiten beri, mali len. Mali len. Malgjirti. Malgjivoti. Malo.